Bravo, Kitiev! Bravo, Kitiev! Bravo, bravo, bravo! Zoti mat, fa publiku incandescent! Mimbrama, mi se keni ardhu! Nga unë, Arnaldo Meagau, Gjemegore Sanchez, Aradot, Dolzet, Luzit, Smajdi, Gazza, Mateo, Spit, Gonzalez, Dove, bravo! Falendejt, o zot! Prap këtu ti, zotri, dashur! O zot i madh, mi unë këtu, që është emisionin, po ti prap këtu, mërë zemë? Me këtë mua, bet lutëm, kjo është emisionin, unë jam Rudina Dembaca, jetë e mos i folë shoferit, Nora News është emisionin, i këta një djallin. La, gjokë të ti, ti... Vajze dashur, ke ashtë lidhje me prezentimi dhe me emisionin, sa që ka mund me Mesin dhe me Ronaldon. Ronaldo, o zoti masa e mishta i Ronaldo, i macho, i vitete, brua! Të lutem shumë tani, se nuk do fillojmë me sfida, kush jam unë, kush je ti. A, sa mi që ma përmënde sfidën, se me qënë se po më dredhon, kështu po më thua, kjo është emisioni im, vajzë, e ta ma veshë dhe publiku që në shikon këtu dhe në ndikë. E diti se kush do jetë ajo që do thyë ekrane televizive. Ajo që do pushtoj zemrat e shqiptave, ajo që do t'i shkri akujt e shpirtave, e diti se kush do jetë? Muza ime e ftohtë këtu në studio! Bravo! Zemë! Zemë, ajde këtu! Ka emocione, ka emocione. Duaj të kide publiku, jepni pak më shtetje. Bravo! Këtu zemë. O zotë sa e mi që je. Mësoja rrugën muzës zakonisht. Si? Iku muza jote. Ka emocione, ka emocione. O zotë, shikoj se qëfa vulkani që është, qëfa tërmeti që është, qëfa tonado që është. Ka më thua. Qa ditë bëj kjo muza jote, shpet e shpet. Mi, publiku, bum. Ta një fillon sfida në dëmjetë të dy prezentuseve me dhe me. Në këto spektaklet, Alla Ludovic, bum, bëhet me goj? Po pra me gojë bërë, pëse kështë në problem ti? Jo, fast... Dëgjohet tani, dëgjohet dhe mbaj veshtë, dhe tu si a mund, do t'a detojnë të svizem e jegatë ti. Pa! Bravo! Shko sa buke thot, tu a edhe një? Pa! Bravo! Do ato kitje! Sfida los uno, është sfida se kush prezenton më buku spektaklin hapës dhe thot më buku mi mbëma. Gati, ti e gati një? Gati kam lindur, bosin. O, zofi mat, ha, na bëj për të qeshtu. Lutemi qik shpejt, se përse nuk kam ko për të mbëma. Mi mbëma, se ta thua shti, kem bëpoha për të, jepi. Ate, unë do dalë atje, do thema, Mi mbrëma. Po, do thoja mi mbrëma se ta shi është natë, se kur është mëgjesë, unë do thoja mi mëgjesë për shumë. Bravo, zota, gjuasa inteligente. Do thoja mi mbrëma. Sa inteligente që jemë, është zemë, o të vdesë unë për ty. Mi mbrëma se është darë. Bravo. Hopa, më e beshti. Mi mrekulli e vërtet. Ti si do të thoje këto mi mbrëma për shumë, nëjse s'ka shumë mëndësi, jo? Mi mbrëma mirë se erdhët, jo, mi mbrëma. Kjo muza jote. Pa, zoti madhë, ku me veshti unë jam mentoj me mi prezentimit këtu. Gjithësësi. Bum, publiku, vëmëndje, o? Jemi të sfida nëmë, bum. Dy! Bum me goj. O ti shofeje. O ti shofeje, do ishu të ashe apo jo? Në regë, më falë. Bum me goj. Bum. Digjo! Sfida e dytë që vlenë edhe për ty shofeje dhe mund të konsultojsh pak me vetën këtu, qëfa talenti ke ti? Zemë, radha jote, si të kam sua, dëgjohet dhe mbaj vesh, prezentim. Atere, unë që kur kam qënë e vogël, kam paskënduar me qëfar do gje që kapja në dorë, këndoja me tharsen e flogve, kam pas kënduar me galigjantin e asajt banjos, kam pas me qdo gjë këndoja. Bravo, do të kitje! Talent! Dhe, mos haroj që në të mosh, farët vogër, unë kam bërë dhe një album. O zot, bravo! Ka bërë album. Po si ishte kjo album i zemë që ta marim vesh të gjithë? Ishte një album e 10 foto, 5... Të tjilë kategori nuk e kap do të kurë, vla. Pesë me tharse në dorë, pesë i kisha këshumë brapës. O, zoti madhë, bravo.
Më la me gojë hapur. Me gojë hapur. Vazhdon të mua beti gojës, ti, jo? Po, po, po. E fiton ajo sfidën. Pejt, pejt, pa, pejt, pa. Duhet ta afirmoj unë këtë talent këtu, sepse kemi dhe një sfidë të tretë dhe e fundit. Zemo, si të kam sua për të prezentuar rubrikat e emisionit, si do thua ashti, 1, 2, 3, jepi? E harrova. Okej, është shumë e madhe, shumë e talentuar për një gjë kaq të vogël. Ju lutem vazhdoni në dobi. Oh, më kujtua. Më kujtua. Rubrik. Bravo! Prit. Rubrik. Dhe një gjë e fundit. Zemë një gjë të ëmbël, vetëm për këtë se sfidën e fitove dhe le të ikim. 1, 2, 3. Tallum. Bravo! Zemë vazhdo papa. Je me kujtshme. Do shihemi, do shihemi.